Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Rama paralajmëron bizneset mund të falimentoni pasi Bashkimi Evropian nuk fal për sigurinë ushqimore. Gozato thotë se janë dhënë miliona euro mbështetje. Berisha akuzon Ramën për pjesëmarrje në samitin në Spanjë, ishte një amoralitet politik. Kryeministri tregoi se është kundër presidentit amerikan Trump. Rion Velia i kërkon gjykatës të transmetoj drejt për drejt gjyqin për Badin ndaj prokurorit Olsdado, e akuzon për emërim në shkelje të ligjit. Klod Dedja është eliminuar i radhës nga ferma e vipave. Agaj vendos të ndëshkoj konkurentët për shkeljen e rregullave, ulet vlera e çmimit të madh. Vjojmë të njihemi më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi bizneset ushqimore se mund të përballen me falimentimin. Sipas tij, Bashkimi Evropian nuk fal kur vjen puna për sigurinë ushqimore, që është një nga kapitujt më të rëndësishëm për integrimin. Rama veçoi si problematike situatën me thertoret, ndërsa ambasadori i BE-s Gonzato kujtoi se Brukseli ka mbështetur sektorin me mbi 12 milionë euro. Sipërmarrësit e produkteve ushqimore në vend nuk do ta kenë të lehtë procesin e integrimit. Në një takim me operatorët e sigurisë ushqimore, kryeministri Edi Rama u bëri të qartë se mospërputhja me standardet e Bashkimit Evropian mund t'i çojë bizneset drejt falimentit. Ajo që e pret sipërmarrjen me këtë proces të antarësisë në Bashkimin Evropian është një thik me dy presa. Në një anë, e tha Majlinda, një horizont i ri mundësish për ata që do t'jenë përgatitur, nga ana tjetër një humner falimentimi për ata që nuk do t'jenë përgatitur. Ky është realiteti. Sipas kreut të qeverisë, sektorët më problematik janë ato të produkteve shtazore. Problemi më i tmerrshëm, të cilin e kanë të gjitha thertoret, është ndarja e mbetjeve që nuk janë për konsum. Asnjë thertore sot, edhe ato që janë shumë të mira në mënyrën se si funksionojnë së brendshmi, nuk e kanë këtë proces. Këto këshilla sipas shefit të ekzekutivit nuk duhet të neglizhohen, pasi Bashkimi Evropian nuk fal. Unë i trembe vetëm neglizhencës alla shqiptarëshe që hajtë se ka kohë. Ama se ka kohë, se s'ka problem. I trëmbem asaj ides që hajtë se do t'a gjejmë në fund, do ja gjejmë rrugën dhe Bashkimin Evropian se si t'ja rrëshqasim topin në bërshal. Nuk ndodh kjo. Pjesë e konferencës ishte dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato, i cili dha me shifra ndihmën e Unionit ndaj Shqipërisë, sa i përket sigurisë ushqimore. Bashkimi Evropian është i përkushtuar për të mbështetur Shqipërinë dhe për këtë i kemi dhënë Shqipërisë 12.5 milionë euro me anë të projektit të BE-s për sigurinë ushqimore. Harmonizimi me standardet e Bashkimit Evropian hap derën në një nga tregjet më të mëdha në botë, forcon reputacionin dhe rrit mundësinë e eksporte. Kërkon praktika të rrepta të higjienës, investime në aparaturat e gjurmëshmërisë së lartë. Ndërkohë qeveria po punon me pikat kufitare për të qenë më e përgatitur në kontrollet e produkteve ushqimore. Pjesëmarrja e kryeministrit Rama në samitin për demokracinë në Spanjë, sipas Berishës, tregoi qëndrimin e tij kundër presidentit Trump. Kreu Demokrat tha se sjellja e Ramës ishte një amoralitet politik. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se nuk bëri publike diskutimet dhe qëndrimet në samitin për demokracinë që u zhvillua të shtunën në Spanjë. Sipas Berishës, kryeministri ka detyrim të sqarojë shqiptarët, duke vënë në duke se ky ishte një samit kundër presidentit amerikan Trump. Si mund të fshehesh pjesëmarrje në një samit të tillë? Cilat janë arsyet që fsheh? Burracak, langaraq, janë të pakta, po dhe prostitut politike, po dhe e tillë nuk e fsheh. Në konferencë me gazetarët, Berisha sqaroi edhe aksioni politik të PD-s, duke vënë në duke se Partia Demokratike është gati të bëjë gjithçka për të bashkuar partitë opozitare në një koalicion. Berisha theksoi se PD-ja ka pranuar propozimin e faktorëve të rinj politik për të kërkuar një sistem zgjedhor proporcional kombëtar. Kemi ofruar listën e hapur
proporcionale të pastër kombëtare në një prag të përcaktuar jo nga ne si Parti Demokratike, por nga parti tjetër, me qëllimin më të mirë për një bashkim të opozitës, gjykoj se kemi bërë shimin maksimal. Prej muajsh ka një përpjekje të armalësimjes dhe forumit për dialog politik për të bashkuar partitë opozitare rreth një platforme të përbashkët, pjesës së cilës është edhe sistemi zgjedhor. Deri më tani kjo përpjekje nuk ka rezultuar e suksesshme. Kryeministri Edi Rama viziton këtë të martë Athinën, ku pritet të marrë pjesë në forumin ekonomik të Delfit. Mësohet se kreu i qeverisë shqiptare do të mbaj fjalën në forumin që do të zhvillohet pas ditën e të mërkurës, por ky takim në Greqi duket se nuk do të mbyllet me kaq, pasi pjesa e agjendës së Ramës do të jetë dhe një takim me kryeministrin grek Mitsotakis para ditën e të mërkurës. Bëhet me dije se diskutimet mes dy liderëve do të fokusohen tek marrëdhënie dypalshe dhe bashkëpunimi ekonomik mes dy vendeve. Një ngjarje e rëndë ndodhi këtë të martë në Tepelen. 2 të rinj mbetën të plagosur rënd si pasojë e shpërthimit të një bombe. Të lënduarit janë të moshave 28 dhe 36 vjeç dhe janë shok me njëri tjetrin. Sipas policisë, bomba ka plasur në rrethana ende të paqarta në fshatin Majkosh, duke u shkaktuar të rinjve plagë të shumta. Ata janë transportuar menjëherë në spital dhe më pas janë sjellë me urgjencë në qendrën e traumës në Tiranë për një trajtim më të specializuar. Disa grupe kriminale që prej kohësh merreshin me shitjen dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike janë goditur nga policia e Tiranës. Operacioni ka nisur që mbrëmjen e të hënës, ku mësohet se janë lëshuar 30 urdhra arresti. Hetimet ka nisur prej kohësh nga Antidroga e Tiranës dhe ato janë ndihmuar dhe nga zbërthimi i celularëve të personave të kapur më herët, ku janë gjetur prova të reja. Antidroga ka përdorur metoda proaktive, por edhe blerje me stimulim. Ende nuk dihen sa persona janë arrestuar apo sasia e lëndëve narkotike që është sekuestruar deri më tani. Erion Velia i kërkon që seancat në gjykatën administrative lidhur me padinjë që ka bërë ndaj prokurorit të çështjes të jenë të hapura për median. Për të mbështetur pretendimet, Kryebashkiaku i Tiranës merr si shembull seancat për çështje të ndryshme në kushtetuese. Velia i ka paditur Olz Dadon me arsyetimin se është emëruar në detyrë në shkelje të ligjit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i kërkon që seancat gjyqësore në gjykatën administrative për padinë e tij kundër prokurorit Olz Dado të transmetohen live. Ai ka dërguar një shkresë zyrtare gjyqtarit të çështjes Hasbi Balliu, ku thekson se diçka e tillë është e parashikuar në ligj dhe se kërkesa e tij lidhet vetëm me zbatimin në praktik. Kërkoi nga gjykata që të lejoj praninë e një kamere të mediave për transmetimin e drejtpërdrejtë të çdo seance ose, në alternativë, që vetë gjykata të mundsojë transmetimin live të çdo seance përmes një sinjali institucional të kontrolluar prej saj, në mënyrë që publiku të ketë akses të drejtpërdrejtë në zhvillimin e procesit. Velia i nënvizon se aktualisht sistemi juridik e aplikon transmetimin live të seancave gjyqësore, duke sjellë si shembull gjykatën kushtetuese. Në veçanti në gjykatën kushtetuese, seancat që nuk zhvillohen me dyert të mbyllura transmetohen live për publikun, si një mjet për të garantuar transparencë reale dhe akses të drejtpërdrejtë të qytetarëve në procesin gjyqësor. Në këto kushte, lejimi i transmetimit të drejtpërdrejtë, qoftë përmes një kamere të vetme të mediave, qoftë përmes një sinjali institucional të kontrolluar nga vetë gjykata, përbën mjetin e vetëm efektiv për të garantuar që publiciteti i gjykimit të mos mbetet formal, por të realizohet në mënyrë të plotë dhe reale. Erion Velia i ka hapur një proces gjyqësor në gjykatën administrative për të kundërshtuar emërimin e Olz Dados si prokuror, duke akuzuar këtë të fundit se ndaj tij ka bërë hetim me porosi. Rreshtet e dendura të shiut që kanë përfshirë qytetin e Lezhës kanë krijuar probleme në disa zona urbane, duke sjellë vështirësi në lëvizjen e njerëzve dhe qarkullimin e automjeteve. Situata më problematike ishte në lagjet Beslidhja dhe Skënderbeg, ku si pasojë e shiut të dendur dhe mbi ngarkesës së kanalizimeve, uji ka dalë në sipërfaqe dhe është grumbulluar në disa rrugë dhe bloqe e banimi. Kjo ka bërë që lëvizja e banorëve të jetë e kufizuar, ndërsa në disa segmente lëvizja e makinave të vështirësohet ndjeshëm. Kjo situatë është shkaktuar edhe nga punimet në toksore që po zhvillohen për rehabilitimin dhe zgjerimin e rrjetit të kanalizimeve, të ujrave të bardha dhe të zeza në qytet.
Klod Dedja ishte i eliminuar i mbrëmjes të hënën në spektaklin Ferma VIP, ndërkohë Agai vendosi të ulë çmimin e madh si ndëshkim për konkurrentët për shkeljen e rregullave. Nuk munguan surprizat emocionuese pasi 3 fermerë takuan familjarët e tyre. Vita Productions prezanton edicionin e 3 të Ferma VIP. Mbrëmja e 8 e spektaklit Ferma VIP 3 erdhi me zhvillime të forta që kanë ndryshuar rrjedhën e lojës. Një televotim i hapur prej ditës së premte për Blerinën, Malborën dhe Klodin i ndërpreu rrugtimin këtij të fundit. Votat e publikut vendosin që ai të humbiste mundësinë për të vijuar rrugëtimin drejt çmimit të madh. Largohet sonte Klodi. Por loja nuk u trondit vetëm nga eliminimi. Shkeljet e rregullave dhe mos respektimi i detyrave në fermë sollën pasoja konkrete. Çmimi i madh prej 200.000 eurosh u reduktua në 185.000 euro. Një vendim i Agait që i vendos fermerët përballë përgjegjësisë kolektive duke theksuar rëndësinë e disiplinës dhe punës në grup. Njoftojnë që çmimi final deri në këtë çast është 184.000 euro. Si një formë stimulimi dhe balancimi, Agai shpalli 6 fermerë me avantazh të rëndësishëm në lojë. Fabiola, Elvisi, Romiri, Sara, Indri dhe Iliri fituan imunitet duke shpëtuar nga nominimi i kësaj jave. Ndërkohë, pjesa tjetër e fermerëve kaloi në një përzgjedhje ku Ermiona, DJ Bujaka dhe Gresa përfunduan në televotim, duke lënë në dorë të publikut vendimin për fatin e tyre. 3 më të votuarit janë Ermiona, Bujaka dhe Gresa. Debatet, rivaliteti dhe raportet e krijuara ishin në qendër të vëmendjes. E tillë është marrëdhënia mes Fabiolës dhe Adionit, që duket se ka marrë edhe konfirmimin e fermerëve të tjerë. Nga ana tjetër duket se raporti i Indrit me Vanesën nuk ka të njëjtën qasje. Pas rrëfimit të këngëtares Vanessa Sono, e cila foli hapur për marrëdhënien e saj me Indrin, duket se opinionistët, por edhe fermerët kanë rezervat e tyre. Vetëm tani që është paragjithë Shqipërisë të kujtu që ka nevojë për ndihmë. Vetë Indri u shpreh se nuk mund të vazhdojë një lidhje me të duke përmendur ndjenjat që ka ende për ish bashkëshorten dhe përgjegjësinë ndaj djalit të tij të vogël. Një deklaratë që shkaktoi reagime të forta. Nën presionin e situatës dhe ekspozimit të jetës private, Indri kërkoi të largohej nga gara, duke marrë përgjegjësinë për zhvillimet e fundit. Por ishte Vanessa ajo që ndërhyri duke e bindur të qëndrojë. E binda? E binde! Bravo! Mes eliminimeve, dënimeve, avantazheve dhe përplasjeve emocionale, nata e 8 e Ferma VIP 3 solli edhe surpriza. 3 vajzat e fermës, Vanessa, Malbora dhe Soni, pasi u sfiduan patën mundësi të takonin vëllezërit e tyre. Ferma VIP vjen për publikun 24 orë në 7 ditë javës në 2 kanale të dedikuara, si edhe në përmbledhjen ditore në orën 17 në ekranin e Vision Plus. Natë e mirë të gjithëve, shihemi të premten! Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, mirupafshim.